Partia Socialiste ka dalë forca e parë në Korçë, pasi ka fituar me 10.000 vota më shumë. Socialistët kanë siguruar 6 deputet. Pas mbylljes së numërimit tek të gjithë KZZ-të, rezultoi se Partia Socialiste grumbulloi 60.542 vota, Partia Demokratike 50.479 vota, ndërsa surpriza ishte Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila ka mbetur pas një mandat, edhe pse mori 8.488 vota. Pas fitores, kandidati socialist në Korçë, Niko Peleshi, falenderoi qytetarët për besimin, ndërsa ftoi opozitën për bashkëpunim me synimin e vetëm për ta çuar Shqipërinë përpara. Partia Socialiste ka fituar bindshëm një fitore të bukur, shumë të rëndësishme në Korçë, ashtu siç ka fituar në gjithë Shqipërinë, dhe unë dua të shfrytëzoj këtë kanal komunikimi me të gjithë publikun e gjerë të Shqipërisë për të falenderuar në radhë të parë qytetarinë që karakterizoi këtë votë. Kemi nevojë për bashkëpunimet të gjithëve. Ishtri dorën e bashkëpunimit të gjithë kundërshtarëve tan politik, opozitarëve, Partisë Demokratike, pavarësisht se në opozit, roli tyre është i pazbënësueshëm. Gzim Topçiu, Sotiraj Filo. Nga ana tjetër, dhe kandidati demokrat në qarkun e Korçës, Edmond Spaho, tha se objektivi i Partisë Demokratike është arritur. Partia Demokratike ka realizuar objektivin që kishte në të fushat. Kemi marrë 5 mandate, me një rritje prej rreth 20% në vota në krahasim me zgjedhjet e vitit 2017. Dëshiroj të falenderoj qytetarët e qarkut të Korçës, të cilët na mbështetën në këtë fushat të vështirë. Partia Demokratike arriti të sigurojë në Korçë 5 mandate.